Përshëndetje. Shitet ky motor. Motor Aprila. Në gjendje shumë të mirë, sa po ardhur nga Italia. Është 125 kubikësh. Ka gjagjet e 1177 km. Është prodhimi 2004-s. Është në gjendje shumë të mirë. Shumë pak i konsumuar. Nëse dëshironi për ta blerë, klikoni në linkun e më poshtë. Në gjithashtu, është me dogan të paguar.